Përmbyllën misionin e papërfunduar në shtator. Kësaj radhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Qeveria Shqiptare treguan se kanë rënë dakord për paketën fiskale dhe mbi gjitha për reformat në energji. Sipas shefit të misionit të FMN-s në Tiranë, reformat po ecin sipas planit, por ai ngrih shqetësimin për nivelin e ulët të kredisë në ekonomi. Ka shenja të rritjes së kreditimit në ekonomi, por kjo rritje vazhdon të mbetet e ulët për shkak të mungesës së dëshirës së sektorit bankar për të marrë përsipër riskun. Në këtë kuptim është e rëndësishme vijimi i reformave strukturore, përfshirë këtu dhe ekzekutimin e kontratave. E ndërsa kërkohen reforma për të mbledhur detyrimet ndaj bankave, vetë Banka e Shqipërisë lajmëron se vitin e ardhshëm nuk duhet të presim që bankat të lirojnë duart për të dhënë kredi. Pavarësisht mirëkapitalizimit dhe përmirësimit të pritur, sistemi financiar do vazhdoj të mbetet sfidus edhe gjatë vitit e ardhshëm. Një vit pas nënshkrimit të marrëveshjes së Huas me Fondin Monetar Ndërkombëtar, qeveria bën të ditur se ka filluar reformat dhe do të shkojë deri në fund. Ne jemi të vendosur dhe të angazhuar që të nxjerrim sistemin nga kriza me anë të konsolidimit të reformave në energjetik. Dhe prioritet do të jepet mbrojtjes së shtresave në nevojë, e cila realizohet plotësisht me buxhetin e vitit 2015. Viti 2015 është vit që merr përsipër të filloj korrektimin e 22 viteve keq menaxhim në sektorin elektroenergjetik shqiptar. Sipas Ministrit të Financave, vitin e ardhshëm fillon ulja e borxhit publik, ndërsa parashikimet për rritjen e ekonomisë nuk kanë ndryshuar. Këtë vit ekonomia jon pritet të rritet me 2% dhe vitin e ardhshëm 3%.